Shpirti shqiptar, zemër elektrike, rrugtimi muzikor i violinistës Rozita Fishta. Violiniste shqiptare me bazë në Boston, Rozita Fishta po ndërton një profil unik artistik, duke bashkuar rrënjë klasike, energjinë bashkëore dhe violinën e saj elektrike. Muzika e saj, siç thot vetë, synon përcjell emocione. Dhjetori ka qenë një muaj intensiv për të, në koncerte solo, në festat e fundvitit, evente korporative dhe një performancë të rëndësishme në MGM, ajo cilëson si një moment kyç karriere, si një bashkëpunim energjik me reperin MC Kresha. Me herët ajo ka ndarë në skenën me emra të njohur të muzikës shqiptare si Alban Skëndera, Ledri Vula, bashkëpunime që vlerëson për lidhjen kulturore dhe identitetin e përbashkët. E lindur në Tiranë, e rritur me rrënjë familje në Shkodër, Rozita mori formim klasik në shkollën Prenk Jakova, që në moshën 5 vjeçare violinën e pati shoqe të pandar, sidomos pas ndarjes nga jeta të atit të saj Tonin Fishta, figurë që ajo kujton si frymëzim dhe forcë. Në moshën 18 vjeçare fitoi bursë të plotë në Konservatorin Santa Cecilia në Rom. Në vitin 2013 u vendos në Boston, ku performon në orkestra prestigjioze përfshirë New England Philharmonic, Candle Square Orkestra, ku shërbeu dhe koncert maestre. Hapi vendimtar në karrierë erdhi me zgjedhjen për të shfaqur si violiniste solo me violinë elektrike. Është i njëjti instrument, po një nivel tjetër prodhimi, thekson producenti Aren Sleka. Por Rozitën performanca solo është personale dhe kërkon përgjegjësi më të madhe artistike. Aktualisht Rozita ndjek studime për independent recording and production në Berklee College of Music, ka performuar në skena të njohura si Bank Theatre, Aganis Arena, ku ka ndarë skenën me artistë ndërkombëtar si Lady Z, Q-Tip, Gilberto Santa Rosa, dhe ka qenë e ftuar deri në eventet Edward Kennedy Center.